Dejze Arapi dhe Marcel Buçi shoqërohen në komisariat, pezullohet nga detyra shefi krimeve në Devol. Pezullohet nga detyra shefi i krimeve në komisariatin e Devollit, ndaj tij është ngritur akuza për veprën kryerja e veprimeve arbitrare. Mbrëmjen e djeshme janë shoqëruar në komisariat Dejze Arapi dhe Marcel Buçi të përfshirë në konflikt për djegjen e makinës së këtij të fundit. Gjatë konfliktit në komisariat me spalve, familjarët e Marcelit kanë telefonuar deputetin Bledion Nalbani, i cili ka qenë prezent në ambientet e jashme të komisariatit për tu interesuar për ngjarjen. Sipas burimeve nga policia, Marcel Buçi pretendon se shefi krimeve e ka goditur në zyrë ndërsa është bërë ankesë pranë AMP-s, e cila po bën hetime lidhur me këtë rast. Mësohet se shefi krimeve është pezulluar për 3 ditë, derisa të vendoset përfundimisht nga hetimet, nëse do të ketë shkelje, ndaj tij apo do të rikthehet në detyrë.